Kryeministri Edi Rama përuroi sot këtë spital të ri, i cili do të shërbejë për të sëmurët me Covid, por se kush e ka ndërtuar dhe sa ka kushtuar, nuk tregohet, pasi qeveria do të marrë autorizim nga privati. Nuk kemi autorizim sot për të thënë emrat, nuk është thjesht çështje etike. Dakord? Tani sigurisht që ka emra, sigurisht që ka dokumentacion, sigurisht që kjo është e aksesueshme, por nëse emrat duhen thënë, kjo është një gjë që duhet marr autorizimi nga ata që kanë sponsorizuar. Pas një kohe të gjatë, kreu i qeverisë doli përpara medjave, ku dha edhe qëndrimin e tij sa i përket masave shtrënguese dhe mundësisë së zgjatjes së gjendjes së fatkeqësisë natyrore. Po ekzaminojmë idenë e një zone të kufizuar vetëm në vijën bregdetare për të pasur gjatë sezonit verës mundësinë që të ushtrojmë fuqinë legislative të situatës. Pikë nxehtë e ditëve të fundit është edhe hapja e kufirit me Kosovën, ku për kreun e qeverisë masat e palës kosovare janë të tepërta. Mendoj që autoritetet e Kosovës i kanë gjitha mundësit që ta lehtësojnë këtë proces për qytetarët shqiptarë që shkojnë në Kosovë, si që është pas një kusht dhe pas një kërkes të tepërt hyrja në Shqipëri nga qytetarët shqiptarë të Kosovës. Deklaratat e drejtorit të përgjithshëm të policisë Ardi Veliu kanë bërë bujë në media, por kreu i qeverisë hodhi poshtë mundësinë e shkarkimit të tij. Sigurisht që drejtori i përgjithshëm të policisë, për cilin kam konsideratën më të lartë, për integritetin, për profesionalizmin dhe për rezultatet e arritura, në këtë rast ka gabuar. Pa diskutim. Ka gabuar. E them pas një rezervë, ka gabuar. Por jam më i prirur t'i besoj ndjesës ti publike dhe sqarimit që ja i dha, se sa të gjithë moralistëve të mexhelisit të këtij vendi. Spitali i ri Covid ka një kapacitet për 100 shtretërish dhe do të shërbejë për të sëmurët që nuk janë në gjendje të rëndë.